Sezoni veror po tërheq edhe një numër në rritje të turistëve të huaj që vizitojnë rajonin e Shkodrës si pjesë të agjendës së tyre turistike Kroaci Malizi Shqipëri. Kjo ka shtyrë përfaqësuesit vendor që t'i kushtojnë vëmendje turizmit kulturor në këtë rajon të njohur jo vetëm për traditat e pasura kulturore, por dhe ato historike. Muzeu Historik i Shkodrës, i cili në administrimin e tij ka 2 godina, Muzeun Qendror Oso Kuka dhe Muzeun e Kështjellës që ndodhet në Kalan Rozafa. Për momentin ndodhet si thua në pikun e pritjes së vizitorëve që vinë nga vendet e ndryshme të Europës dhe nga ato të trevave shqiptare. Mund të themi që këtë vit vëmendja është përqendruar më tepër në administrimin e informacionit promovues në lidhje me vlerat turistike që ka Muzeu i Shkodrës, duke ndërtuar një faqe webi për Muzeun e Shkodrës dhe njëkohësisht duke vendosur një praktikë të re pune, duke me agjencitë turistike që vizitojnë Muzeun e Shkodrës duke aplikuar sistemin e kontratave. Drejtori i Muzeut Historik të Shkodrës Fatmir Juka thotë se sezoni turistik i këtij viti ka shënuar një rritje të numrit të vizitorëve të huaj nëpër pavionet e këtij muzeu. Muzeu Historik i qytetit ka në strukturën e tij, në fondet e tij ruhen 3 departamente kryesore. Departamentin e arkeologjisë, të etnografisë dhe të arkivit. Normalisht vizitori informohet me historinë antike të qytetit Shkodrës dhe me zhvillimet e këtij qyteti gjatë periudhave të ndryshme deri në periudhën moderne. Sidomos vizitorët që interesuar për kulturën etnografike. Për atë pjesë ku vlerat qytetare janë të dukshme, janë të konsoliduar dhe përbën një risi dhe një ndryshesë për kulturat e tyre. Ndërkohë arkeologu Zamir Tafilica, që drejton pavionin e arkeologjisë, thotë se në këtë pavion janë ekspozuar objekte arkeologjike që përfaqësojnë gjithë epokat e zhvillimit të rajonit të Shkodrës. Në aspektin arkeologjik, Shkodra ju e dini është e mbushur me monumente, me site arkeologjike, me kështjella me varreza, të gjitha periudhave historike. Dhe gjithë kjo është e pasqyruar në këtë ekspozitë. Dhe më thënë, këtu ka gjeti nga gjitha sitet, përfshin edhe gjeografikisht të gjithë hapësirën shkodrane, të gjithë ullësiren e Shkodrës. Ka vlerat veçanta edhe nga ana tjetër sepse përbën një kulturë tipike ilire shqiptare, pastaj nëse futim edhe në periudhën e mëvonshme të pesjetës, apo qysh me kulturën e arbrore, kulturën e Komanit, që më shumë se kudo në Shqipëri shprehet në zonën e Shkodrës. Investimet e realizuara vitet e fundit në infrastrukturën e qytetit, në sinjalistikën turistike, si dhe në vetë objektet e trashëgimisë kulturore, ta ngadalë po japin frutet e tyre edhe në shtimin e numrit të turistëve të huaj që vizitojnë rajonin e Shkodrës. Për Zërin e Amerikës, nga Shkodra, Pollum Sulo.